Që e këpi TikTokit, mas më më t'i ka thonë, tha Allah ile tha, a i ka ndrej që aja dham ta, që ashtu të në madhë që ka, a disa mi mi qëtë në TikTok dham, të rejshtë e shumë. Tha, sa i kanë kushtu bërë, tha, se edhe unë po du mi ndrejsh, të ja bëni vlogi, tha. Dham të sojnë, tha, s'kena parë me hongë. S'kena parë me hongë. Sa parë i ki bu? 40.000. 40.000? Pse a hojnë morë i në këto asha? Pashallon, 40.000. U më zbëbe. Po që fa 40.000? Pasha, qikin strejt. Pse 40.000 e vlo? Gjo më një strejt. A, ma, për një me mund është gurin me hongë. O, Renan. Jo, dardhe në hë. E dardhe, abut. O, Renan Ford. I që u knoj që me juve. Jo, më zdu me dojtë, du më lajta, no. Ja, nuk me dalë. Nuk me dalë për rej. Më konë qëtë njerës mirë gjithë për rej. Ta shumë në dalë shohi e shi i dritë. Njerës, kala blakë. Ko shkojnë për të ndisë që shumë për iqë? Më sa dhe që kala mazë. Ko është të më ma po? He, se më ma në shumë. Mërës. Ku bjo shumë? Po mirë, pëse i më lodhe flokët në vështonë? Më pështim. I shoj flokët që janë bukra. O bërë drejda. Jo, ku me shlutash, me pa fot pak ma hajt ish në lo. I shoj flokët që janë bukra, në bëdama. Ta shë janë dëmë shpi shprejhit. Po mirë, ti ka shurrejla i ki. Reguloj me dore, rrimbe. Jo se më gucë në djamë t'jashtë. Për menat, me pa dikon që më pëlqenë. Da e thuj ku e shtë të vërë. E kështë në marrë në të Kosovës. A kështë në marrë? Pëlqenë di viza. Na, jo se a kështë në dhonë vizën hamomin, a kështë në dhonë. Di viza, pa. Shka që a di viza, hamo? Si tu në shtipë uniforma. Veshja. Dhe vizë si thonë uniformës. Dhe vizë si thonë kretë të tërkuj. Ne, një të është një diviz me marrë në. Një shtarë. A u e kështë në marrë me. Më ishtë në bëdo një shtarë, kështë në bëdo. Ty i drekë. Me ty i ka punë. Dezja. Ku të më qëllojsh? Me ty edhe me klevisin këtë punë t'i ka. Strategi o kjo është në kërku folje. Jo, i kërku folje, a i parë më kërku e mu folje. Edhe i gjolja? Bravo, mirë, pasë më. Edhe i tha në nësë tem që të më bën halat. Mirë, mirë pasë më. Edhe unë në nësë, a e kënena, unë e kënena. Mirë, shumë pasë më. E thash, kur thash, më mësë më bëti mu qita. Kur thash, harua. Asë këm qef më më afru. Thash, e njësi me tabone. Burë i jem, thash, se këm di ju më më afru. Thash, të bëjë unë. E jo, kush, ha më mjeti. Unë thash, të bëjë. Kush. E përdu më përdo, thash me ty. Ta, fut, i shumë, po, lartë, gjuj atje. Ja, po që i një... Ma bëni kjo parë, sa qështu, qështu, unë e hirë tja politikë. I ka arë mirë që i folë atje. Ja? Po, i ka arë mirë. Se? Se kena folë të dorë të adin, normal, më habet të adin. Ky i lulli. Në të hej ka thonë, tha, Aisha, nuk kësha me nënë ti. Allah nuk jenë. Edhe aje vetë ka thonë, tha, nuk di kur e ka, për një me nuk e di kur e ka këta. Se si, nuk është mi midhonë qeja, di midhonë qeja dikuj, na? Tonë adin, u, kjo e butë adin. Unë ndaloj shumë, kur e ki së rëzisht, kur e ki të baj gora. Edhe që ku kapë në mos më afrani, se si jam budalicë mi ahej dikuj, na? Ojo, është, ajo është moment, a tha porët, më bëzë zi, tërë, nuk di shumë kur zhvicë, ajo është punë momenti. Më pakonë në komë, pasha emni në lojtë, kështu që shë ja kishtë në abo, di që shë në... Ati shë, bro. A pish! Ati shë? Pa, di shka du me thome të abo, unë ku me të abo, heqë pa që dhe më pa din ti, edhe që që shë është. Po, dhe. Ta na kime thonë ku ku që jam bonë. Po, bu, bidi, bidi, tramash. Jetut. Jo që treme sa që është tutësh, po të panit bëmë bju dhe këtë vendimin të hupë. Për një sekundë. Shumë keqështë. Po nej, se tashon e që kam probleme. Tashon e vijë. Pik me në gjesin në zilën të këtë. Qysh me të mujë ndryshë të e fort, veç ashtë të abëjmë a fort i shuplakë dhe delja ashtë. Pëson që njaja kështë në bo që shtot, deku në tokë me hi. Sa ku më kesh me ty, tha, e mërat fikë, tha, pitëm timponit. Kërë qova, tha, pa shvete me kompërkjet. Pa shalane dhe ka qelë drejtarët, a di me nuk onë atë, në. Edhe guha u kam djekë burë.
Çfarë kuç ku mëqit? Atë gru të puthjet për shohin. Tren, pop tren kisha, pop tren kisha. Një ka bilesht një, për një me, ka bilesht një afrë dikujna. Ishe, o, ma! Shka po? Mos i shtë nga kështë. Dujt, unë shtë nga, unë të bëj shka du. Ku, ku. Kole, a ke po ka t'ja? Jo, ka në përgjën. Ku, la, s'ku më hangë ke. Bëftë mirë. Shërë t'kallësoj ku t'alon. Je shkrepëzën që aty bre, a, këna qitë? O, t'alon kesh, bre, o, t'alon kesh, që. A, a këthejnë ndaj herën që tu? Në këtha u më bërë shatë dushë. Oj, Lulie, o që pëse s'flajt a marrë në dojë sa t'vjen valoni? O, marmolat, që si jam o në që jam më hongër ti mu. Ka marrë një shok me më vizitu. TikTokit. Ka marrë me vizitu, i ka qërë të shishëra puna, t'i bu qërkus si në TikTok ma, që i abilen. Pa të sone nuk mu i manajt pa pas praninën e femës. Qa po t'vjen i rakumët? Së m'vjen kur, kur së m'vjen rakumët? I ka 60 vjetë, po ti me po. O një efshë të vjen për t'i thu, pu. Po. Pashallë. Unë e sovjet jatë. Edhe unë e goqë, ka markë më ngucë, adin? Jo. Si të shatë dikon që tyra ti, adin më ka zonë këtyra i sonë. A mund është me më bosha këta. Pra se me hija e, hini njoni. U, tha rapa, thash po. Thash Allah hilje, thash që atezën tonë, qaj kishë e boqë të. O, më gjujti. Po thash deshta me të vetë bre. A të këmë shuajt, po jo pëse qështët. Ta kështështë të bosha. E gjujtë e të anën e vetë. Ta shkur më mësë më hi qëtu. Ta në hini që këtë njëri, në qërkuzat e mija. U, në kështët, u, në kështët, u, në kështët, u, në kështët, ku me të marë, ku me të bu. Ku kënë i ka kalzu vjetë. Meta. Së të ka morë mene që i ko që është. Që farë të mërë duke si më patë 50 vjetë. E unë e sovja dognas. Trupi ti në ngrejtë si... Sovja dogna unë qikëm. Ti ja, në fillim kur të këm pa që to, si dhe mas aja kur typi... Pa kjo, typi, që kjo e mira. Jo. A kje që shtët, mira kje, në ka prejle në kërë. Jo. Në stë në, kur ma shumë. I rri u do kësha, po dhe se e ka bat a e këmjerë kënë kërët. Dhe djetë ma të rimbona, falim derët. Ti doge se mi pas të rellajt. Serëzështë? Më ka pahek që kjo bërë apë, më ka pahek. Rullë ata? Se më flajtë herët adin, shpim banis të rejtë. Edhe të nga zdi që ka bo në lash një ditë gjomë në qelë.